çdo kush ka diçka të trashëguar, qof një pasion apo profesion nga familjarët të parë. Por si rallëher, në stangaj të rrugovës, Nasir Kurtaj ka trashëguar një lloj të veçantë të deleve nga të paret e tij. Sot ai ka ngritur një firm, ku me shumë dashuri kujdeset për rreth 130 dele të llojit cyka. E lidhja e tij emocionale me këto bageti nuk ka filluar rastësisht. Qysh fëmi, ai e mban mend traditën e rritjes e këtyre baktive nga gjyshi i tij. Sot me shumë përkushtim, ai kujdeset për firmën e tij, përmes së cilës edhe siguron jetesën e vendlindje. Atëra po na fol pak një herë për firmën, sa dele ke, që kur e ke hapur? Firmën e delit e bab gjysh i kem pas trashëgimi, gjithë i kem majt delit. Këtë racë e kem majt syka, në rrugova i kem majt gjithë mojt syka. Kjo racë është si e veçantë, i kem majt, do me thonë, i kem majt rrugova, i ka majt to dajtë, këtë racë. Edhe ditën e fillojmë mas pojtë në mëngjes, janisim ka 7 ora, vime u qesim mëngjesin, ndërsa kem punë këtu një orë në mëngjes, ndërsa dreken janisim ka 12 ditë një qashtu, edhe darkë u qesim. Sa dele i kitër së shtash? Edhe në mëngjes u qesë sanë, ndërsa drek u qesim misër, ndërsa dark u qesë bala sanë të lakët, edhe bala. Aktualisht sa dele i kini këtë? Qëtash për qëtash i kom 130 copa. Ju e përmendet që është një racë veçantë, unë nuk i di shumë, do më thonë, këtë pjesën e baktive. Kësha dosht me ditë se qa e bën me dalu këtë racë delja për delja për tjera? Kjo racë dalon për tjera dhe se kjo është racë kinxat i rritë ma shumë, për mishë është ma e mirë, edhe është me fort për dimen e për gjithë, i përbalon gjithdo, vështërsia është shumë e fort. Dirve fort. Ndështë a dalën edhe të pjesa e prodhime të qumshtit? Prodhimi të qumshtit kanë ma pak. Ma pak. Ndërsa për mish, për qinjë, a jonë ma të mira. Ashtë e njoftë në vishë për këtë anën e rrugovës? Vishë anën e rrugovës, i këto i ka mojtë këtë racë. Unë kësha dosht me ditë se prej qësa vite, dhe më thonë të përmene që i e kanë edhe qëshmë femni, po qësa vite e mirë është konkretisht kështë me dela? Diku pej 7-8 vjetëve jë marrë me to dhe deri sot. Qështë ka njësë atërë 7-8 vjetë e kom fmi? Po, fmi atërë për para, nëse jem shkuar në shkollë atje rrugovë, po dikur kush këthesha për shkollë i rusha. Edhe kom pas më rakë gjithë në to, pej vëzhjim kanë metë dhe gjithë kom pas më rakë në to. Edhe i maj, qështë me thonë me dëshirë të modhe. Sa dalën, ndështë ta me qenë se ke qenë edhe atëherë, dhe me thonë një bari, edhe tarë sa ko, dalëm, dhe me thonë që shka qenë ruajtja e baktive në atë ku me ditët e sëtë. Ruajtja e baktive për para ka qenë gati me mirë shumë se sot, se për para kanë pas aty fshatis gjithë në stangaj, në rrugovë, kanë pas tonë dele, kanë pas, o kanë një knasime modhe, për shamull, jo kem lujt, jo kem nejder, me qobanë aty edhe o konë një par atmosfere. E tash i vetë mi fërmerën ka tunin tonë që jam une. Se s'ka kur kush dele, iqë. E pse po me ndonë që nuk për kanë atë dëshirë në i mojt dele të sëtë? Poj, njëzit kanë emigrua jashtë, edhe tash këta tritë besa dhe pak pojtojnë, edhe qështu jënë qkep njëzit a nekne, edhe kuja tash s'ka, shumë pak. Edhe është të rezia gati veç me hupë. No.